Suela, mirë më ka ardhur në studio, shumë faleminderit që jeni këtu. Faleminderit juve, kënaqësi e veçantë. Okej, unë ju thash që Suela drejton WordPress-in, që është një nga shtëpitë botuese kryesore në Shqipëri. Unë kam pas rastin të bizetoj pa kamera me Suelen, më shumë se sa një herë, kemi bizetuar sigurisht për librin, dhe ka qenë biseda që mua më kanë tërhequr, kam zbuluar që kanë zbuluar. Edhe e kisha marrë mend edhe pa e takuar, por bëra zbulimin edhe vetë, që Suela Mino është një nga lexuesit më të mira që un kam njohur në jetën time. Edhe në këtë kuptim kjo përbënte edhe një arsye ekstra për t'ju ftuar në këtë studio dhe për të bizetuar lidhur me librat, lidhur me leximin. Ju goditi kjo që thash unë, është një nga lexuesit më të mira? Këtë e çmoj shumë, pa dyshim që po, se është ndër shenjat e rëndësishme që mund të shohësh në rrugtimin e jetës, por nëse më lejon, do doja të bëja një parantezë. Nuk e di pse, edhe pse këtu mungon një piano, kjo studio, dhe në përgjësi studio tuaja, më vinë në shijen e sotovoqes, që e kam ndjekur në rinin e parë, të themi, dhe për kohën televizive që jetonë... Gjigi Marzullo. Mbaj mend herët që e shijoja shumë... Bukse bën akoma e? Bisedën, besoj deri para pa kohë, po. Do të një nga programe... Prej 94-ës, një nga programet më jetë gjata, dhe ka qenë një këndë luksi, po themi, në kohën televizive. Kështu që është vërtet dhe nuk e kam klishe, është kënaqësi e veçantë që jam këtu, sepse në kohët që jetojmë, të bësh biseda të ngeshme është privilegj. Okej, më vjen mirë që dëgjoj këto fjalë nga goja jote. Tani, për të filluar bisedën me Suelen si lexuese, raporti jotë me librin, kur ka nisur? Kur ka qenë ai moment që ti ke thënë vetes, wow, libri që ka i gjë së cilës unë duhet i dedikoj një pjesë rëndësishme të vëmendjes apo të jetës? Në fakt ka nisur shumë herët, pa e menduar se po ndodh një marrëdhënie e ngushtë edhe e rëndësishme me librin. Tani unë di të them që koha me librin është një vetmi e bukur, nëse mund ta quajmë kështu. Besoj ka nisur prej kërshëris, kuriozitetit për të tek kaluar perimetrin e vogël të jetës një të riu, ndoshta mund të themi të një fëmije, edhe për të kapërcyer kufijt. Dhe pastaj ti zbulon që e ke më të rëndësishme të jesh aty në dhomë të lexosh se sa të bësh një shëtitje në bulevard. I referohem këtu e 20 vite më përpara. Po ka pas në një kontekst sektor edhe familjar që le të themi edhe të ka inkurajuar, për shumë ti i rritur në një shtëpi me libra, apo në një shtëpi pa libra? Jo, unë jam rritur në një shtëpi me libra, por nëse do të mendoja tani, nxitja më e rëndësishme ka ardhur nga mësuesit e mi të letërsisë. Unë kam pasur fatin e madh të kemë mësues shumë të mirë letërsie. Po saqërisht mësuesen e 8-vjeçares, unë 8-vjeçaren dhe gjimnazin i kam kryer në Elbasan. Në fakt më vjen mirë që i përmend mësuesit e letërsisë, sepse janë të rëndësishëm. Janë shumë të rëndësishëm. Dhe pastaj në gjimnaz, unë kam pasur privilegjin e madh që të kemë mësues e letërsie Gjuli Stringën, që është një ndër, të themi, jo thjesht lexuese, është një mësuese e pasionuar, përveç se metodiste shumë e mirë, që më kuptoi dhe më dha hapësirë që të mos merresha me kurrikulum, po themi, por më angazhonte gjithmonë për të zhbiriluar mbi letërsinë. Nuk e di, në kohën time, se unë jam i moçëm, ti e re. Të moçëm jemi ti. Por përgjithsisht pak ishin ata njerëz që lexonin në kohën time. Edhe të lexoje për ca e ca ishte edhe si thua, apo thon si turp. E vërtet. E vërtet. Edhe unë jam rritur në këtë kontekst, prandaj thon ju referova edhe kontekstin në cilin ti je rritur. Mua më ka besoj më ka ndihmuar shumë ky lloj thellimi, duke pasur edukator të mirë që më kanë orientuar mirë për ta shijuar letërsinë, jo për ta mësuar si detyrim, për ta shijuar letërsinë dhe besoj kurioziteti. Kurioziteti dhe nevoja për të kapërcyer mjedisin.
Kush ka qenë autori i parë që ke lexuar që ka qenë me vërtet autor, që edhe ka mbetur akoma mendën tënde si autor i rëndësishëm? Un vazhdoj të kem në mendje aventurat e Dimpakut, që duhet të jetë një lexim shumë i hershëm, dhe un Nikolaj Nosov e kam sot e kësaj dite shumë të dashur sepse është një libër shumë inteligjent dhe frymëzues. Pastaj janë me radhë dhe janë shumë. Okej, lëvdim pak tek puna që po bën aktualisht. Kjo është një punë që, si thua, ty të erdhi rastësisht, ishte një gjë që ti e kërkoje? Unë besoj që asgjë nuk ndodhë rastësisht, jo nuk po e kërkoja. Ju bashkova me shumë knajqësi një propozimi që mora nga Zoti Qili për të drejtuar UET Presin, pa i njohur fare si funksionon në mjedisin e brëndshëm, por duke çmuar qasjen. E kam respektuar gjithmonë qasjen edhe intuitën për të kuptuar sa e rëndësishme është që një mjedis universitar të investohet në botimtari. E për këtë arsye, mora përsipër që të kuptoja më shumë edhe uroj edhe të kontribuoja të kuet presi. Unë me sa kam vëre, unë bashkëpunoj si që di vetë, unë bashkëpunoj me kuet presi, po me sa kam vëre, aty ka botime të shpeshta, me si është frekuenca, një libër në sa kohë del aty? Ka shumë. Mesatarisht ne jemi në 25-50 botime në vit. Ka shumë, sepse ka një gamë të gjerë botimi. Duke që një shpi e organizuar, një shpi botuese organizuar në 5 kolana, ku përfshihet edhe letërsia, por me fokus tek autorët shqiptar, edhe ky një tjetër mekanizëm i zgjedhur për të kontribuar në mjedisin shqiptar. Duke qënë me një gam kaq të gjërë botimesh, ka shumë sepse është profesorati që vjen me punime, me monografi, me studime. UET Presi ka ditur të tërheqë kontributet të rëndësishme që ravizojnë ato që mund të quajmë libra të kujtesës në kolanën Skriptamanet, dhe pastaj janë të rëndësishme gjitha që janë edhe botimet që sjellin kurikulat më të mira të përditësuara nga universitetet e rëndësishme dhe me emër në botë. Kështu që duke pasur disa pista paralele për të mos përmendur revistat shkencore dhe botimet e brëndshme, po themi, të universitetit, ka një intensitet shumë të lartë pune. Ti lexon çdo gjë që botohet në UET Presi? Më duhet, pa tjetër që po. Po, duhet jetë qik e bezdishme të lezosh si me pahirë? E bezdishme jo, është e lodhshme, është shumë impenjative, por që unë përpichem të shioj, sepse më hapë dritaret shumë të tekste që me siguri nuk do t'i kisha lexuar. Edhe e shosi një dhurat këtë, sepse zhvendosem, po themi, në rafshe mendore, në rafshe përjetimi apo gjurmësh, që janë shumë të ndryshme nga njëra tjetra. Gja, përveç që është ka dhe shpit tjera botuse, dhe këtu bëjmë botimet shumë të. Në planin e botimet, Shqipëria është duke përjetuar ndoshta, dhe themi, momentin më entuziasmant, dhe pëtonët në historisë. Po të ashtrim në harkun kohort viteve të fundit, po, pa dyshim. Në plan numerik, Shqipëria së njerë, pa dhe numerik, nuk e di cilësor, për në plan numerik, Shqipëria së njerë nuk ka produar kaq tituj në një kohë saktuar. Absolutisht, e vërtet. Po ti ndjek këto botimet e shpive tjere botuse? Jo. Përpiqem, jo çdo gjë, përpiqem të shoh si shkonë, si qëfar orientimi ka, dhe kryesisht në raport me cilësin. Pra, si vinë për këthimet, si redaktohet materiali, si mbërin të kledzue si libri. Edhe kjo rek pastaj të gjithë ciklin e botimit të librit, që përmbyllet me atë produktin fizik që merë kledzue si në dorë, po që ka prapa vetes një pun pastaj që është një pun e ekip. Ty kledzue se duke të i qudit shumë? E kupton të lexuesin, se unë në njërë ka momente një nuk e kuptoj, shiet e tim duke në njërë shumë të kanjoze, në njërë të mistershme. Unë besoj se koha që ne jetojmë, e cila përkufizohet nga trendet edhe moda, në qofë se mund të themi,
për fat keq na ndihmon ta kuptojmë lexuesin në një term të caktuar, sepse shkon në një frym globaliste ku fimt thon pak. Kështu që edhe në leximë është edhe në përzgjedhjen e teksteve vin bestsellerat, vin librat që bëjnë ciklin e famës apo të klikimeve, kështu që në një farë mënyre lexuesi humbet identitetin e ngushtë të vetin. Pastaj është gjithmonë lexuesi i kultivuar që ka fashat e tij të interesit, edhe hapësirat e veta ku orientohet, por se në përgjithësi jemi pjesë e një bote të madhe dhe bëhet gjithnjë më e vështirë të flasim për një mjedis të ngushtë tokën. Ju thatë që botoni edhe unë këtë di, po e thatë për publikun që botoni edhe autor shqiptar. Keni parasysh letërsinë? Po. Dhe jo vetëm. Shqiptar edhe Tiranës edhe Prishtinës. Padyshim. Janë ato shqiptarë që ju i publikoni, si thua, për një ndjesi detyre, sepse jeni shpi botuese shqiptare, do të botoni edhe titull shqiptar, apo i botoni edhe për grenësin tuaj? Unë besoj që ka lidhje me atë që ndava në fillim, që është zgjedhja për të kuptuar se si mundet të kontriboj një organizat, po e quajmë, në mjedisin ku përket dhe ku merë dhe jep, sepse merë student, jep elita, po themi, kështu që është një zgjedhje për të mbështetur autorët shqiptarë. Çmimi Kadare, i cili investohet nga Instituti Europian Pashku, pra nga kjo organizata e madhe që është UETI, është një nga gjurmët e rëndësishme për të dëshmuar këtë. Dhe përpjekja është gjithmonë për të veçuar një risi, për të tërhequr vëmendjen e lexuesit drejt një, ta themi produkti, dhe le ta themi produkti, sepse e kemi të rëndësishme t'i vëmë një emër, një produkti që çon peshë, një produkti që ndihmon për të orientuar qytetarin drejt asaj që quhet një mendësi ndryshe, më mendje hapur edhe më pranuese. Dy çmimet e fundit Kadare që kam ndjekur unë duke lexuar të gjitha prurjet që kanë ardhur dhe kanë qenë të konsiderueshme nga autor shqiptfolës, e dëshmojnë këtë, sepse janë libra që shenjojnë një kumt i cili kërkon vëmendje, tërheq vëmendje dhe tenton të zgjoj një qytetar më të emancipuar, që përpiqet të shohë me sytë tjetrit. Edhe zogjtë e qyqes e vjetshmja, edhe Pusullat Verda të autores Vera Bekteshi, janë libra të kësaj peshe. Këta gjithë sillin, kur vjen puna që vjen sezoni dhe jepet shumë i Kadare, këto gjithë sillin veprat e tyre, vjen nga gjithë bota shqiptare? Po. Është rritur interesi? Është rritur interesi, janë vepra që vinë në dorëshkrim dhe ka një prurje dhe një gjeografi shumë të gjërë. Pa dyshim që po, nga Kosova, por edhe nga shqiptarë të Shqipëris dhe të trojeve shqiptare në Balkan që jetojnë në diaspor. Po, ka pasur interes që mua më ka gëzuar shumë personalisht. Sepse të ndimon të zbulosh indin tëndë, po themi? Është një segment identitari rëndësishëm që të ndimon të kuptosh më mirë veten. Ti mendojnë që letërsia shqiptare është duke jetuar ditë mira? Unë mendojnë që letërsia shqiptare nuk mund shihet, as letërsia shqiptare dhe as lexuesi shqiptar, nuk mund shihet si një ishull i më veçëm që ka lidhje vetëm e kulturën. Sepse jemi të gjithë individ që jetojmë dhe mbartim një fat kolektiv, edhe mbartim një bagazh të caktuar historik, një bagazh të caktuar identitar, dhe të gjithë ne në mënyrën tonë dëshmojmë këtë. Njëjt vlen edhe për autorët shqiptar dhe për lexuesin shqiptar. Kështu që edhe kur themi a lexojnë shqiptarët, kam frikë se duhet të ndalemi për të dalë nga klishet. Sepse leximi, pa dyshim që është dëshmi, emancipimi edhe një shoqërie që kultivon mendimin, pra një shoqërie të rafinuar, po të kthehemi në një arsyetim bazik,
ti nuk mund të lexosh në errësirë. Të duhet dritë, të duhet një mjedis, të duhet një poltron kur të ulesh. Kështu që në këtë kontekstin e madh të mënyrës se si e kemi të ndërtuar në jetën, me çfarë sigurie jetojmë në jetën, këtu duhet gjurmuar edhe marrëdhënia e lexuesit me librin dhe autorit me tekstin dhe me lexuesin e tij, sepse është shumë komplekse. Në momentet e para të mia si lexues, nuk e di, shkollë, ka qenë shkolla, por nuk e di, ka qenë në rrethan e pakërkuar nga ana ime, që më futi në kokë idenë që njeriu që do të lexojë lexon. Edhe na sillin shembullin e Maxim Gorkit, që ishte shumë i dashur për kohën për regjimin komunist, edhe konsiderohej shqiptar i parë socialist në botë. Edhe Gorki, pas kësh, nga që ishte i varfër në familjen e vetë, pas kësh lexuar për vite të tëra, opton atje në një Papa Fingo, ku ishte detyruar të rrinte me një ndriçim, opton, le të themi, me zi ndriçim, sepse po ta merrin vesh tjerë që po lexonte i Bërtistin, edhe... Harxhoi kandili. Për mua e kandile, për mua kjo ka qenë kështu, si ka qenë didaskalike, ka qenë edukative për mua. Po ne jetojmë në periudhën hedonistike, në qofse mund ta themi. Është shumë e vështirë të mendosh dhe ta vendosësh në këtë kontekst lexuesin, dëshirën e tij për të lexuar me kohën kur jetojmë, sepse jemi në kohën që mediat, televizionet orientohen drejt infotainment. Pra jemi në një kohë ku zbavitja është e rëndësishme. Kështu që është një cikël që besoj padyshim e bën të vështirë zejen e botimtarisë, të shkrimtarisë, edhe të kultivimit, të leximit për individin, po themi, por është një cikël historik, besoj unë. Unë nuk kam frikë për librin, për autorin dhe për lexuesin. Po ka shumë njerëz që merren me librin, shkruajnë libra dhe botojnë libra që kanë frikë, megjithatë ndjehen të realizuar nga ato mënyra të tjera të komunikimit. Ndryshon forma, por në qoftë se më përpara ne për të kuptuar më shumë, po themi për kultura që nuk i njihnim, më kujtohet Japonia. Ne nuk kishim mundësi të mësoni më shumë. Atëherë të vinte Kawabata dhe ti zbuloje një realitet tjetër. Ndoshta tani do kaloj koha e mahnitjes nga këto pikat e rëndësishme të Instagramit për ta dëshmuar veten se po shëtit botën me foto, dhe do lind nevoja, apo të ngacmohet nevoja për të përjetuar më shumë, për të mësuar më shumë. Forma pa dyshim që ndryshon edhe ndjek ritmet e zhvillimit, por se letërsia, shkrimtaria në përgjithësi, është identitare për njeriu, sepse buron nga rrëfimi. Ne kemi privilegjin e fjalës që na veçon si qenie. Për sa kohë është njeriu që ka nevojë të tregoj dhe të rrëfej, atëherë do mbes edhe teksti. Suela, ti bëre pyetjen, a lexojnë shqiptarët, edhe letra nuk kuptohet gjë pak optimiste, ose e shef pozitivisht situatën, nuk e shef godën gjysmë plot. Unë e shoh gjysmë bosh. Është shumë mirë. Sepse nuk shoh që të lexojnë. Shkoj në plazh, unë nëse shkoj në plazh në një vend jashtë Shqipërisë, unë shoh ata që rrin buzëdetit me libra. Nëse po të shkoj këtu në jugun tonë, nëse shef njëri me libra, ai rëndom është i huaj, nuk është shqiptar. Okay, nuk është kaj, si thua, që pëdojnë absolute, por përgjësisht kjo është, ledzojnë pak, unë po marë plajën, por nuk shofë ledzojnë në një park, nuk shofë njërë që ledzojnë, shofë vetëm njërë që rrinë. Nëse më lejon, unë do të përsërisja prapa të që thash, nuk është të njëjti individ. Nuk ka të njëjtin emocion ndaj pushimeve të veta. Nuk ka të njëjtin koncept dhe të njëjtën qasje. Individi shqiptar jeton në një kohë të vështirë, të mbietesës. Leximi në kohët që ne jetojmë ka nevojë për një minimalisht paqe. Pastaj ne mund të arsyetojmë në parabolat jashtëzakonshme. Për shembull, mua më mrekullon Descartes-i kur e lidh ignorancën me mahnitjen. Ai beson se nuk ka shans të dal nga ignoranca dikush që nuk mahnitet. Dhe kur flasim për mahnitje, vim të kureshtja që na çon të liria, të koncepti lirisë. Hajde sa mund të flasim për marrëdhënien tonë si qytetar me lirinë.
Kështu që individi shqiptar ka shumë bisupe për të menduar se sa i qetë është për të lexuar, sa i qetë është për ta parë jetën me besim dhe me optimizëm. Por ka raste, këtë realitet që thoni ju e shikoj dhe unë, por ka edhe raste të mrekullueshme që të frymëzojnë, përveç rasteve sporadike. Për shembull, unë kam një zonjë që kujdeset për flokët e mi her pas here, dhe që unë e kam kënaqësi të shkoj, si rrallë në jetën time, sepse marrë të gjitha përditësimet për librat e rinj që kanë dalë. Është një lexuese e mrekullueshme. Lori është një lexuese e mrekullueshme. Ndërkohë që kam përshtypjen se besimin tek marrëdhënia e lexuesit shqiptar me librin ma ka kultivuar komunikimi i librit me fëmijët dhe të rinjt. Unë besoj fort se sado që ne të flasim dhe të përpiqemi si individ, jemi të vegjël për të ndryshuar sistemin. Dhe problemi ka lidhje me sistemin, kryesisht me shkollën. Dhe këtu nuk ka asnjë parantezë për të vënë gishtin dhe për të thënë e gjetëm problemin, e gjetëm ku çalon. Por shumë i rëndësishëm sistemi, shkolla dhe marrëdhënia që ndërton shkolla, pra sa kënaqësi arrin të kultivoj shkolla tek fëmia për të shijuar të bukurën, sepse për te informacionit apo ndihmesës në artikulim dhe në formim të themi, mbetet kënaqësia ndaj të bukurës, mbetet një kënaqësi estetike së pari, dhe pastaj vjen kënaqësia tjetër intelektuale edhe përjetimit e pasurimit emotiv. Kështu që në të gjithë këtë cikël, aty ku ne mund të punojmë dhe është e rëndësishme ta kuptojmë, është mënyra se si e komunikojmë librin dhe se si e komunikojmë librin me të rinjtë. Unë jam përballur personalisht me mahnitjen e fëmijëve kur ti ja përcjell librin në një mënyrë që ata i grish dhe i frymëzon. Kështu që besoj fort se problemi mbetet me ne. Okej, okay, këtu bje dhe akordet dhe unë. Vetëm se unë i këthejmë për sëri pesimizmi tim, edhe nga që shofë pak njërën si lexojnë, kjo zonja që merë me flokët e tu, ka admirimin tim të plotë. Dhe unë e përshëndes, e quajnë? Lori. Lori, të përshëndes. E një shumë frumëzus. Po, është e vërtet. Është e vërtet. Ishte shumë kënaqësi që të pata këtu. Gjithashtu edhe për mua. Ishte biseda që prisja? Ishte biseda që prisja. E ngeshme edhe për temat bukura. Faleminderit. Faleminderit shumë. Mirëdhënë, kjo është biseda që priste Suela, që prisja dhe unë. Kjo është biseda e tretë personte, është fundi i programit Arnautistan, ku unë kam pasur të ftuar Dritan Hilën, kolegun tim, me cilën do të jemi edhe nesër te programi i Dritanit, do bëjmë një bisedë tjetër, do të jetë më e shprengur ajo. Edhe kam pasur edhe Angela Pezën, psikologe, me cilën fola për atë ngjarjen e famshme të librazhit. Bashdoshimi sot është mërkur, bashdoshimi pas dy ditësh të premte në orën 21:00 së gjithmonë deri atëherë. Tongue.